Hej Mitch, përshëndetje, sot do t'ju tregoj rutinën e Kikos, se si e laj, se si e kre, thaj. Atëherë kjo video do t'jetë vetëm për ata që i kanë qef kafshët, dhe nëse jo, më mirë ndërpriteni videon këtu. Filloj me larjen, ne përdorim këtë shampo që e kemi bler tek Jumbo. Mban erë shumë të mirë dhe për më tepër Kikos i ka bërë shumë mirë për lëkurën, nuk ka pasur asnjë lloj problemi. Kiko e ka pak të vështirë sa të futet për të ular, për të bërë dush, më pas qëndron pa pikë problemi. Dhe pasi mbaroj me larjen, filloj me fshirjen. Kur jam duke fshirë, Kiko nuk do të qëndroj, sepse do vetëm të iki të lozi me vrap. Kështu ha i thajet, por unë mundohem që ta thaj sa më shumë me peshirë, sepse i gjithu i përhapet në përshpi. Dhe do të vazhdojmë me tharjen dhe krehjen. Si që shikoni, Kiko qëndron, edhe pse në gjatë videos do e shikoni që do të largohet, por në të shumë të në kohës qëndron.
dhe pas larjes, tharjes, krehjes, kemi nevojë për të ngrënë ushqim. Atëherë, siç u kam thënë më parë, Kikoja i do kokrat që ti haj poshtë, nuk i do tek pjata e ti. Do të bëjmë si të doj Kiko, normal. Dhe si përfundim, kënaqemi në diell. Atëherë kjo ishte edhe video, shpresoj që t'u ketë pëlqyer. Unë mundova të bëja një video ndryshe. Besoj që për të gjithë ata që duan kafshë, sepse ata që si duan, besoj që do të arrijnë deri në këtë pikë të videos. Kështu që unë ju përqafoj të gjithëve dhe bashkë do të shihemi në një tjetër video. Miru pafshim!